Vazhdimi i fazës së tretë të rikonstruktimit të rrugës, Krythulqin, është temë kryesore e cila datën e fillimit po e shtyen nga periudha në periudhë tjetër. Fillimi i zgjerimit të këtij aksi rrugor është pritur të fillojë në fillim të shtatorit të vitit 2014, me një gjatësi prej 13.5 km. Kështu kishte paralajmëruar edhe kryeministri malazez Igor Lukšić me 13 korrik të vitit 2012, mu në hapjen e deponisë regionale për Ulqin dhe Tivar. Vitin e arshëm do të fillojë ndërtimi i fazës së tretë përfundimtare të rrugës Ulqin-Sugubin, deklaroi Lukšić. Zgjerimi i këtij aksi rrugor është shtyer edhe disa herë të tjera. Sipas zyrtarëve të lartë, fillimi i punimeve pritet të fillojë në stinën e pranverës të këtij viti. Megjithatë, ende nuk po shihet asnjë lëvizje në atë drejtim. Të trokasësh në dyert të komunës të organet kompetente, për këtë gjë përgjigjet janë gjithmonë të njëjta, që urdhëri i fillimit të punës vjen nga qendra. E megjithatë, edhe nëse kjo nuk është në duart e tyre, sigurisht që kanë përgjegjësi për një mirëmbajtje më të rregullt të këtij aksi, e sidomos tani në sezonin dimror. Gjendemi para tunelit të Kleznës, e për shumë kjo pjesë e rrugës është e njohur, por më shumëti ato që kanë vështirësi të kalimit janë banorët të kësaj zone. Edhe pse është një rrugë e cila është ndërlidhëse, si për dy shtete ashtu edhe për shumë shtete të tjera, kjo vazhdon të jetë në një gjendje të mirueshme. Gjithmonë këtu është pika ku ndodhin aksidentet më të mëdha, anësorët në pjesën e rrugës mungojnë, edhe ngricat në këtë stin dimri e kanë bërë të veten. E pikërisht në këtë aks të rrugës, pranë tunelin e Kleznës, ato që udhtojnë çdo ditë për në shkollë apo për në punë, duke përjashtuar kalimtar të rastit, mu në këtë vend u ballafaquan me probleme të mëdha, me aksidente, por për fat të mirë ka pasur vetëm dëme materiale. Ngricat dhe mos ekzistimi anësoreve, bien deri në atë pikë që të kesh frikë të marrësh rrugë, nga Ulqini e deri në Kryth. Siç e shihni edhe vetë në shumicën e pikëve të rrugës, është rrezik të hasën dy automjete një herësh. Rikujton që rruga magjistrale nga Ulqini deri në Sugubin, është ndërtuar rreth viteve të 50-ta të shekullit 20, e me hapjen e kalimit kufitar Sugubin, në vitin 2002, është bërë rrugë ndërkombëtare,
në të cilin çdo vit kalojnë disa 10 mijë automjete. Është edhe rruga më problematike, për të cilën banorët e zonës prehin shqetësimet e tyre, sidomos gjatë sezonit veror, por edhe në këto ditë të ftohta, ku kemi ngrica që mund të jenë fatale, pasi që në vendet me kritike nuk kemi asansoret. Të thuash nga zyret që fillimet e punimeve do të fillojnë së shpejti, më të vërtet është bukur, por të jesh në vendngjarje dhe të shohësh problematikën, atëherë ndoshta do të kuptonin më mirë se me çfarë ballafaqohen banorët e zonës.